Këtë të shtunë në Prive. Besa Luma pas lindjes kthehet me dy projekte muzikore. Si ka ndryshuar jeta me statusin e të qenurit nën. Për herë të parë, nuk e kom qitë telefonin një ditë. Pse u bën bashkë për të dytën herë Tuna dhe Big Papa? Ku konë me plano, ku konë në shtymi me plano, ku konë. Adrian Gaxha thyen heshtjen për jetën personale, tregon për lidhjen që e mbajti të fshehur goxha gjatë. Se një lidhje kur bëhet publike, beson edhe. A e kanë refuzuar për seks Lindonin? Fisnik Ismaili jashtë politikës. Si është jeta e përditshme e një prej personazheve më të përfolur? Shyrete Beluli marton djalin, Prive sjell pamjet e para të ceremonisë tradicionale. Cilat projekte muzikore priten të publikohen këto ditë e kush nga ta vjen në bashkëpunim? Përgjigjet zbulohen këtë të shtunë në ora 19. Prive, emision me Liberta Spahiun.